Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur masën më të rëndë të sigurisë për Dashnor Dumanin, arrest me burg pa afat. Dumani i ekstraduar pak ditë më parë nga Dubai, akuzohet për përfshirje në disa ngjarje të rënda kriminale. Ai është vëllai i të pandehurit të drejtësisë Nurettin Dumani dhe sipas PAK ka qenë pjesëmarrës në masakrën e Bradasheshit në mars të vitit 2022, ku mbetët në vrarë 3 persona: Endrit Alibej, daja i tij, Arben Dylgjeri, si dhe shtitasi turk Erdal Duronaj. Përveç kësaj, Dashnor Dumani dyshohet se ka marrë pjesë edhe në një grabitje spektakolare në pistën e aeroportit të Rinasit, ngjarje për cilën vijon hetimi. Në të njëjtën seancë, gjykata ka ndryshuar masën e sigurisë për një tjetër të ekstraduar nga Emiratet, Armis Stafën, nga arrest me burg, masa ndaj tij është lecuar në arrest në shtëpi, pasi mbrojtja paraqiti dokumente të sistemit TIMS që sipas avokatit pranojnë se klienti i tij nuk ndodhej në territorin shqiptar në periudhën kur dyshohet se ka kryer veprat penale. Sipas mbrojtjes, nga dhjetori 2019 deri në tetor 2022, Armis Stafa ka qëndruar në Itali dhe nuk ka pasur mundësi të udhtojë për shkak të kufizimeve të pandemisë COVID-19, pavarësisht dyshimeve të SPAK-ut për përfshirjen e tij në pastrimin e parave përmes shitblerjeve të automjeteve në funksion të këtij grupi kriminal të vëllezërve Hajdar dhe Franz Shobja. Gjykata ka vendosur ta hetojë në gjendje të lirë. Me ekstradimin e këtyre dy shtetasve, numri i personave të sjellë nga Emiratet e Bashkuara Arabe në kuadër të operacioneve të suksesshme të drejtësisë shqiptare shkon në 6. Këto operacione janë realizuar edhe pse mes Shqipërisë dhe Emirateve nuk ekziston një marrëveshje zyrtare ekstradimi.